Martesa supozohet të jetë një ceremoni e shejt mes dy njerëzve që e duan njëri tjetrin. Kështu që kur kjo kamariere e pa burin e saj si dhëndër në një dasmë, nuk u besonte syve. Ajo që ndodhi më pas është tronditëse. Isabella Smith ishte një grua 25 vjeçare e cila ndonse mund të mos kishte pasur stilin më të bukur të jetesës, ishte ende jashtëzakonisht e lumtur me jetën e saj. Ajo kishte një punë që i siguronte një pak të mirë, një shtëpi të bukur për të jetuar, një qen të mrekullueshëm dhe një bashkëshorë që e donte me gjithë zemër. Të paktën ashtu ajo mendoi. Kur Isabella dhe Carlos u takuan për herë të parë, ishte sikur dy shpirtra binjak po gjenin më në fund pjesën e tyre që mungonte. Çifti kishin qenë të pandar kur ishin më të vegjel, sa po kishin nisur lidhjen. Ashtu si shumica e çifteve të reja, Isabella dhe Carlos nuk ngopeshin me njëri tjetrin. Ata do të bënin gjithçka së bashku, nga blerja e ushqimeve dhe shëtitja e qenit e deri në palestër. Në dukje nuk ishte asgjë që mund t'i ndante të dytë. Megjithatë, pasi çifti u martua, gjërat shpejt u dukse po shkonin drejt greminës. Në vend të një faze të muajit të mjaltit, ku çifti duhej të afrohej më shumë dhe të ishte të lumtur, duke sikur po ndodhte pikërisht e kundërta. Carlos dhe Isabella së shpejti ishin në fytyn e njëri tjetrit. Argumente do të tërboheshin për orë të tëra, me të dy duke thënë disa gjëra goxha të dëmshme. Të dy silleshin sikur mezi që ndronin në të njëjtën dhomë me njëri tjetrin. Kaluan disa vite dhe Carlos dhe Isabella më në fund filluan të silleshin sikur gjërat ngadalë, po ktheheshin në normalitet. Të dy mundën të ishin në të njëjtën dhomë me njëri tjetrin pa nisur një debat. Tashmë ishin në gjendje të mbanin një bisedë disi të këndshme. Gjërat ishin në rregull për çiftin. Jo vetëm që më në fund filluan të silleshin mirë me njëri tjetrin, por Isabella si ishte ofruar një punë re. E reja prej pak kohësh kishte mbetur pa punë, pasi ishte larguar nga puna e vjetër për shkak të zbatimit të teknologjisë së re. Megjithatë, me ardhjen e punës, Isabella ndjeu sikur nuk po lëshonte Carlosin. Paratë kishin qenë një nga çështjet më të mëdha të mosmarrveshjes mes çiftit dhe shpresonin se me punën e saj të re, ata do të ishin në gjendje ta përballonin disi gjëra që duhej të shkurtonin. Megjithatë, çifti më shpesh debatonte për gjëra të thjeshta dhe budallaqe, si për shembull kujt i vinte rradha të nxirrte plehrat ose kush e kishte të fundit telekomandën e televizorit. Debatet e vazhdueshme të dëshpëruan vërtet Isabelën, e cila mendonte se jeta bashkëshortore do të ishte shumë më e lumtur nga se do të ishte. Veç kësaj, grua së re i mungonte burri me të cilin kishte rënë në dashuri. Carlos kishte ndryshuar në mënyrë drastike që kur ai dhe Isabella ishin martuar, pothuajse sikur të ishin penduar për zgjedhjen e tij dhe qëllimet po përpiqet ta largonte atë. Por Isabella do të përpiqet të ndryshonte gjërat për mirë. Puna e saj e re po i paguante një pak të mirë dhe e reja mendoj se mund të ishte në gjendje të rindeste dashurinë e saj dhe të Carlos me një udhëtim të këndshëm larg diku të në një vend me plot jetë dhe aventura. Isabella e dinte që Carlos do të gëzohej me këtë, kështu që filloi të kursente të gjitha paratë e saj nga puna e saj e re si kamariere, duke u kujdesur për ngjarjet e mëdha si dasma. Ndërsa Isabel punonte, Carlos gjithashtu duke si kur po përpiqet të bënte përpjekje shtesë për ta bërë martesën e tyre të funksiononte. Në vend që të debatonin, çifti filloi të bisedonte për probleme dhe ankesat e tyre me njëri tjetrin. Gjërat ishin në rregull për të dy dhe duke sikur marrëdhënia e tyre do të ishte në rregull. Carlos mori më shumë orë në punën e tij, në zyrë dhe nuk kaloi shumë kohë, ai dhe Isabella ishin mirë financiarisht. Ata ishin në gjendje të vendosnin një depozit në një shtëpi komode me dy dhoma gjumi, për të cilën Isabella shpresonte se një ditë do të shihte ardhjen e një antari të tretë të familjes së tyre në lidhje me një foshnjë. Megjithse kjo ëndër ishte pak e largët, burri dhe gruaja donin të zgjidhnin së pari problemet e tyre në marrëdhënie. Megjithatë, me kalimin e kohës, Isabella filloi të vinte re se Carlos po kalonte shumë më tepër kohë në punë dhe larg shtëpisë. Duke menduar se thjesht po përpiqet të fitonte para për të paguar hipotekën dhe faturat, Isabella gjithashtu mori më shumë turne për të ndihmuar. Ajo ishte gjithashtu tepër afër arritjes së qëllimeve të saj të kursimeve, në mënyrë që ajo dhe burri i saj të mund të shkonin në një aventurë krejt të re së bashku. Gjithçka që ajo duhej të bënte ishte të punonte më shumë dhe duhej të kishte mjaftueshëm para që të dy të shkonin në një tokë të re egzotike. Jo shumë kohë pas kësaj, e reja mori një punë për të qenë kamariere në një dasmë të ardhshme. Nusja dhe dhëndri ishin të gatshëm të paguanin një shumë të mirë për stafin e jashtëzakonshëm, kështu që Isabella e pranoi punën më një herë. Erdi dita e dasmës dhe Isabella ishte emocionuar për të përfunduar punën e saj të fundit përpara se të shkonte në aventurën e jetës. E reja u vesh me veshjen e saj me profesionale të kamarieres dhe u nis për në vendin e dasmës. Pasi atje ajo sigurua që të bënte të gjitha përgatitjet e nevojshme në mënyrë që të ishte përgatitur kur të vinin të ftuarit.
Kur të ftuarit e dasmës më në fund filluan të futeshin në vendin e pritjes. Izabela shikoi përreth duke ofruar pije dhe duke u siguruar që të gjithë të kishin gjithçka që mund të dëshironin ose të kishin nevojë. Përfundimisht gruaja e re vuri re një turm që po afërmohej pranë pjesës së përparme të lokalit dhe parashikoi se nucja dhe dhëndri kishin ardhur. Izabela buzqeshi dhe filloi të shkonte drejt vendit ku do të ishte çifti i ri. Asa i pëlqente të shihte sa të lumtur ishin të përsamartuarit dhe gjithmonë adhuronte të shihte ata të festonin dashurinë e tyre. Mirë po teksa më në fund Izabela si ran sytë nusës dhe dhëndrit nuk u besonte syve të saj dhe ngriu e tronditur. Përballë saj duke parë me dashuri nusen ishte Carlos i buri i saj. Izabela nuk e kuptoi se çfarë kishte ndodhur. Pse ishte Carlos me nusen? Ai nuk mund të ishte dhëndri. Ndërsa buri ngriti syt nga turma, ai vuri re Izabelën dhe fytyra ju zbe. Carlos bëri një hap drejt Izabelës, por e reja u kthye dhe u largua. Ajo nuk mund të besonte atë që kishte bërë Carlos, veçanarisht sepse mendonte se marrëdhënia e tyre po riparohej. E shkatruar Izabela u kthye në shtëpi ku më njëherë filloi të paketonte gjërat e saj. Ajo nuk e priti Carlosin për të cilin dyshonte se do të shfaqe gjithsesi, dhe përkundrazi rezervoi një bilet për në vendin e parë që mund të mendonte, duke përdorur para që kishte kursyer për të dhe për të shoqin. Më pas ajo u nis në aventurën e saj. Kaloi një vit dhe Izabela ishte kthyer në dhomën e saj pas shumë muajsh udhëtimi. Megjithatë, ndërsa po shkonte për në shtëpinë e saj të re, ajo u befasua kur pa Carlosin duke pritur atë në hapin e saj të parë. Menjëherë gruaja u vrenjos dhe pyeti se çfarë po bënte atje. Ai i shpjegoi se mungonte Izabela dhe se i vinte keq për atë që i kishte bërë. Ai ishte martuar me Kloin, bashkëpunëtoren e tij, pasi kishte ndjerë se Izabela dhe marrëdhënia e tij kishte mbaruar pak a shumë. Megjithatë, pasi jetoi me të, Carlos edhi për ta parë se Izabela ishte vetme për të dhe donte që ajo të kthehej. Ajo qëndroi për disa çaste para se të shpërthente në të qeshura. Izabela i tha Carlos se nuk kishte interes të kthehej tek ai. Në vitin që ata ishin darë, gruaja ishte argëtuar më shumë dhe ndihej më e lirë se në vite. Më në fund ajo u ndje përsëri mirë dhe nuk donte të humbiste jetën e re, thjesht sepse ai donte që ajo të kthehej. Izabela i tha Carlosit se donte të ishte me dikë që e donte sinqerisht, jo dikë që ikte kur gjërat vështirësoheshin. Me këto fjalë Izabela vazhdoi të hynte në shtëpinë e saj, e lumtur duke ditur se megjithse mund të mos kishte një partner për momentin, nuk i duhej një i tillë, pasi ishte e kënaqur me veten. Kjo histori tregon se ndonjëherë ju duhet të rizbuloni se kush jeni si person në mënyrë që të jeni vërtet të lumtur. E pra miq, me shpresën se ju pëlqeu kjo histori, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin ton dhe të klikoni zilin për më tepër video si kjo.